Dite sotme, domethënë është një gjë shumë e veçantë për ne, sepse më në fund një person i familjes që cili nuk ka zvarr, domethënë sot është në bulevardin e dëshmorëve të kombit që ka një rëndësi shumë të madhe, sepse këta quhen dëshmorë të kombit më në fund. Mas tan këtyne viteve mos kujteset, është një dëshmi masë e gjallë e rilindjes, po them, Shqipnisë mas viteve 90. Evo, mi smo došli, jedna mala grupa vjernika iz Dubrovnika. Nama je jako značajno tu da budemo prisutni tu kad Sveti Otac dolazi u Albaniju. Ona je jedna od najvećih ličnosti u katoličkom svijetu i želimo jednostavno biti tu.